shforci shtun të zgjojnë agimin. Të qeshin të sotmes. Të përpiqen çdo ditë. Të punojnë e krijojnë me pasion. Të këndojnë ëndrat rinore. Të qeshin me veten. Është optimizmi. Është optimizmi për të kërkuar dhe gjetur lumturinë. Dua t'ju tregoj jetën e këtij populli të mbarë dhe punëtor, që jeton me optimizëm. Punon me optimizëm. ABI Bank. Investo në optimizëm.
Cando nei cieli volo.
Çfarë si shtën të zgjojnë agimin? Të qeshin të sotmes? Të përpiqen çdo ditë? Të punojnë e kryojnë me pasion? Të këndojnë ndër të rinore? Të qeshin me veten? Është optimizmi. Është optimizmi për të kërkuar dhe gjetur lumturinë. Dua t'ju tregoj jetën e këtij populli të mbar dhe punëtor, që jeton me optimizëm. Punon me optimizëm. ABI Bank. Investo në optimizëm.